Luisi betohet keq për vendimin që ka marrë, por kokë të trembesave të shtuan do dalin nga shtëpia. Luisi shpreh të bitur se të shtuan do të dalin nga Big Brother, vetëm nëse Kiara del nga kjo përballje me Olden. Je i sigurt për këtë deklaratë, ka thënë Dea? 2000% ore për kokë të trembesave të shtuan dal jashtë. Aha, shqip apo jo? Të zëun kokën e tyre për një lojë? Pse duhet të sakrifikosh, ka thënë Dea? Pse duhet të sakrifikosh dhe vetëm për Kiarën? Sepse është e kohë të rinë nëse të gjithë fansat e mi dhe të Kiarës dhe ata që na suportojnë si çift nuk e mundim dot Olden. Kurse ja dal veti dytë, si do ja dal vetë? Po të them ta mendosh mirë, ka thënë Dea një herë tjetër. Ndërkohë, kjo duket se kaq ka mjaftuar që Luizi të mendohet edhe një herë tjetër për deklaratën që sapo bëri.